Hygerta ju afrua Albës jo si dikush që di gjithçka, por si një grua që e njeh peshën e dhimbjes dhe çmimin e forcës. Nuk i foli me zë të lartë, nuk i foli për kamera. I foli drejtë në zemër, aty ku Alba po mundohej të mos thyej. Alba, i tha, veri një gur zemrës. Jo sepse nuk ndjen. Jo sepse nuk dashuron. Por sepse ndonjëherë për të mbijetuar duhet të mësosh të mbrosh veten nga ajo që të shkatëron. Zemra jote ka dhënë shumë. Ka duruar shumë. Ka falur më shumë se ç'duhej. Dhe tani është koha ta mbash fort, jo ta dorëzosh sërish aty ku është lënduar, mos e kthe kokën pas, vazhdoi Hygerta. Jo sepse nuk ka pasur dashuri, por sepse ka pasur dhimbje. Dhe dhimbja nuk është arsye për t'u kthyer. Është arsye për të ecur përpara. Në atë shtëpi, çdo hap i Albës shihet, analizohet, gjykohet. Çdo emocion i saj peshohet. Por Hygerta e dinte se forca e vërtetë e Albës nuk qëndronte te ajo që thoshin të tjerët. Qëndronte te fakti që, pavarësisht gjithçkaje, ajo ishte ende aty. Ende në këmbë. Ende me dinjitet, nuk ja vlen të kthesh, i tha. Jo çdo gjë që ke dashur meriton të të mbaj peng. Jo çdo ndjenjë është arsye për të harruar vlerën tënde. Hygerta e pa në sy dhe i foli siç i flet një grua e tjetër, pas bukurime, ti je më e mira. Jo sepse je perfekte, por sepse je e vërtetë. Sepse nuk u shite. Sepse nuk u bërë ajo që donin të tjerët për të fituar qetësi. Alba kishte luftuar shumë. Kundër banorëve. Kundër fjalëve. Kundër keqkuptimeve. Kundër ndjenjave të saj. Dhe lufta më e vështirë nuk ishte ajo që shinin të tjerët, por ajo që bënte çdo natë me veten, qëndro e fortë, i tha Hygerta. Jo e ftohtë. Jo e mbyllur. Por e fortë. Ka dallim. Forca nuk është të mos ndjesh. Forca është të ndjesh dhe prap të ecësh. Në atë shtëpi, Alba nuk kishte nevojë të provonte asgjë. As dashurinë e saj. As dhimbjen e saj. As vlerën e saj. Sepse ajo ishte aty për veten, jo për t'u justifikuar, ec përpara, i tha Hygerta. Sepse ardhmja nuk pret askënd që rri duke parë pas. Dhe ti nuk je bërë për t'u ndalur. Je bërë për të kaluar përmes. Alba kishte një dritë që nuk fikej lehtë. Edhe kur ishte e lodhur. Edhe kur ishte e mërzitur. Edhe kur dyshonte në veten. Dhe kjo dritë i tremte disa, sepse nuk mund ta kontrollonin, mos lejo askënd të bëj të ndihesh më pak, i tha Hygerta. As dashuria. As mungesa e saj. As fjala e askujt. Sepse ndonjëherë zgjedhja më e fortë që mund të bëjë një grua është të zgjedhë veten. Të mos kthehet aty ku u thye. Të mos jetoj për kujtimet. Të mos e mas vlerën e saj me sytë dhe dikujt tjetër. Në fund, Hygerta i ia tha fjalinë që i duhej më shumë. Ti nuk ke humbur asgjë. Vetëm ke mësuar. Dhe ajo që ecën përpara me mësimet e veta, është gjithmonë fituese. Dhe Alba e dëgjoi. Jo vetëm me vesh. Me shpirt. Sepse ndonjëherë mjafton një zë që të thotë, mos u kthe. Ec. Je e fortë. Dhe kjo mjafton për të vazhduar.